Gjykata e Tiranës dënoi me 50.000 lekë gjop kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ishte akuzuar për shpifje. Deputeti socialist Tauland Balla e kallëzoi Bashën pas akuzave që ky i fundit bëri nga foltorja e kuvendit, duke deklaruar se shuma prej 3.4 milion euro e zbuluar në një makinë Toyota Yaris i përkiste kreut të grupit socialist. Në shpalljen e vendimit, gjyqtari Gert Hoxha tha se Basha duhej të tregonte burimin ku kishte siguruar informacion. Deklarim fajtor të akuzuarit zoti Lulzim Basha, kryen veprës penale të shpifjes, kryer botërisht në dëm viktimës akuzuese zoti Tauland Balla. Parashikuar nga neni 120 paragrafi 2 kod penal, mbas ti neni dënimin e të akuzuarit me 50.000 lekë gjop. Por përfaqësuesi ligjor i Bashës Gazmend Bardhi e quajti vendimin qesharak. Qëllimi i qeverisë është kapja e sistemit të drejtësisë. Ky vendim sot e tregoi nën presionin e procesit vettingut. Gjykata ka dhënë një vendim që bën të qesh çdo njëri që lexon vendimin. Në çdo rast, sistemi i drejtësisë i kapur 100% nga Edi Rama dënon personin që akuzon dhe nuk dënon personin e akuzuar. Ndërsa deputeti Tauland Balla tha se vendimi që vjen pikërisht në 21 janar është historik. Ndoshta rastësia ka bërë që Lulzim Basha dënohet me vendim penal në 21 janar 2019, por le të jetë ky një augur i mirë për ndërshkimin përfundimtar edhe për sa i përket akuzave, qoftë ndaj tij, qoftë ndaj Sali Berishës apo fajtor tjerë për krimin shtetror të 8 viteve më parë në bulevardin Dëshmorët të Kombit. Ky vendim gjykatës sot është një vendim, do e quaj unë, historik, për cilën ne politikanët duhet të reflektojmë gjatë. Sigurisht i pari që duhet të reflektoj është Lulzim Basha, i cili sot është shpallur fajtor penalisht. Balla tha se shuma prej 50.000 lekësh që do të ja Basha do të shkojë për fondin e edukimit për të ndërtuar një çerdhe.